për të shënuar muajin e rinis gjatë muajit gusht që përkon me periudhën e pranisë së shtuar të mërgatës SON, kompania Hidroregjioni Jugor. Në bashkërendim me Komisionin Shtetëror për Rini dhe Ministria e Ekonomisë, ka organizuar aktivitete në kuadër të muajit të rinis. Sot për të gjithë të ftuarit dhe të interesuarit, ishin dyert e hapura në lokacionin e impianti për trajtimin e ujërave të ndotura. Dhe tek burimi galeria nga ora 10 deri në ora 14. Për këtë aktivitet ka folur kryeshefi i kompanisë Zenel Zenela, i cili ka prezentuar të arrituat dhe sfidat e kësaj kompanie me qëllim që rinia të njoftohet për memorandumet e bashkëpunimit në Fakultetin e Ndërtimtarisë që rinia të jetë pjesë e regionit jugor. Ne sa do pak kemi bënë një organizim që këta të jemi pjesë edhe të prezentojmë sfidat, problemet, arriturat e kompanisë i drejgjërë një gorë, që rinia së do pak të jetë njëftuar. Kodër këti organizimi kemi bërë disa planifikime gjatë ditës së sotme, që kemi shpalë si ditë rinia, ku nga mëngjesi kemi hapë dyrë të kompanisë për vizit, njëherit edhe pika qendrat e burime ujore, kryesore që kemi në qytet, si edhe impianti për trajtimin e ujrave zeza. Me qëllimin e vetëm, sa do pak rinia të njoftohet me burimet e ujtë, cilat janë kryesore për furnizimin e qytetarë me ujë, njëherit me kualitetin e ujtë dhe angazhimet dhe prokopimet e kompanisë Hidroregjioni Jugor në kodët e furnizimit dhe avancimit të shërbime për qytetarët. Realisht, rinia është një potencial i pa më hushëm edhe është përgjësi edhe nësi kompanisë edhe pak, që me rinijës të ofrojmë kontakte, informime, bashkëpunime, në kodër kësaj si kompani Hidroregjioni Jugor, kemi në shku disa memorandum me mirë kuptimi, me qëllimin më të mirë që rinia të jetë afër kompanijës dhe të njoftohet me sfidat dhe me qëllimet e kompanijës. Menaxheri për konsumator në Hidroregjionin Jugor Hysni Ahmeti ka folur se si kompani kemi zgjedhur lansimin e aplikacionit e-commerce, një aplikacion që do t'ju mundësoj konsumatorëve që përmes qasjes në telefonat mobil të informohen me shërbimet dhe shpenzimet e tyre të ujit. Ne kemi përzgjedhur lansimin e aplikacionit e-commerce, një aplikacion i cili do t'u mundësoj konsumatorëve që në përmes qasjes në telefonat e tyre mobil të shkarkojnë këtë aplikacion dhe të informohen lidhur me shërbimet e tyre, me shpenzimet e tyre të ujit, me faturat mujore, harxhimet, shpenzimet, si dhe pagesën e tyre e këtyre shërbimeve në përmes këti aplikacioni. Aplikacioni është në procesime sipër, deri në fund të muajit gusht veçpresim që të dalim në bazën reale dhe konsumator tanë nga një shtatori e tutje të kenë mundësi të shkarkojnë në telefonat mobil të tyre këtë aplikacion dhe të shfrytëzojnë shërbimet që ofronë këj aplikacion. Lumi Salahu ka folur rreth impiantit të ujërave të ndotura që tha se është impianti i parë në Kosovë. Në kuadër të impiantit për trajtimin e ujërave të ndotura, ekzistojnë stabilimente dhe teknologji të ndryshme të cilat janë të integruar në software të caktuar të cilat ne i shfrytëzojmë. Qëllimi i këtij prezantimi sot është që të njoftohen të rinjët për mundësinë, sepse në momentin që të përmendet teknologji një aplikacion, gjithmonë ne mendojmë që resursi kryesor është rinia, pa dashur me diskriminuar pjesën tjetër të moshave, mirë po rinia ne konsiderojmë si potencial, ashtu sikur ne e konsiderojmë rinin si potencial. Njëkohësisht edhe rinia duhet me na konsideru njëve si potencial i mundshëm për mu inkuadru të ne. Edhe shumë të pranishëm kanë e folur rreth këtij aktiviteti i cili është mjaft i qelluar për rinine që të informohen për të. Joni amonium e tjera, kurse sa i përket analizave bakteriologjike, ne si laborator i përcaktojmë 5 lloje të bakterieve, ato janë Escherichia coli ose coliformet, bakteriet coliforme me preardhje fekale, numri i përgjithshëm i bakterieve në 37 gradë Celsius, numri i anaerobeve sporogjene në 100 ml dhe streptokokët me preardhje fekale. Zhvillimin ekonomik dhe në rastin tonë një furnizim më të qëndrueshëm me ujë të pijes. Nevoja për investime kapitale varësisht prej disa pikave të cilat ne kemi përmendur këtu, është infrastruktura e vjetruar dhe sfidat aktuale, është për shpejtimi i ndryshimeve klimatike duke marrë parasysh që ndikojnë shumë në burimet e ujit, rritjen e ndotjes,
Edhe këto investime kapitale ndihmojnë për të përshtatur dhe përballu më shumë ndikimet e kësaj sfide.